Punëtorët e Bira Tirana kanë shpërthyer në një revolt finale ndaj pronarëve, që jo vetëm kanë shkatruar çdo të drejtë, por edhe kanë çuar në falimentim një nga stabilimentet historike të industrisë ushqimore shqiptare. Punëtorët e Bira Tirana kanë shkuar në selinë qendrore të kompanisë së Irfan Ysembelliut dhe i kanë kërkuar pagesat e prapambetura. Gjatë protestës ata i kanë dalë para makinës së Ysembelliut, i cili ndodhej brenda e nuk zbriste. Për të dalë nga situata, Fania u ka thënë se do t'u jap dy rroga në dorë me kusht që t'i rikthejnë pasi të hedhë të gjitha rrogat në bankë. Por punëtorët nuk e kanë ngrënë nga që e kanë konsideruar një mashtrim të pastër. Punëtorët e mbetur të Bira Tirana kanë 10 muaj që s'kan marrë pagat, ndërkohë që ata kanë abuzuar drejtuesit. Luan Bregasi e Irfan Ysembelliu që të gjithë këtë po e bëjnë për ta çuar në fund të industrie për ta përdorur territorin e saj të maj më pas për shesh ndërtimi. Zgjidhjet në këtë rast ekzistojnë dhe ligjërisht, madje pa asnjë problem për punonjësit. Nëse kompania nuk ka mundësi të vijojë aktivitetin, duhet të shpallë falimentin, e në këtë rast futet shteti në administrim, duke marrë në mbrojtje në radhë të parë asetet e fabrikës, por natyrisht edhe asetet e pasurisë së palueshme. Problemi kryesor në këtë rast është se drejtuesit e kompanisë, Luan Bregasi dhe Irfan Ysembelliu, duan ta çojnë në dështim prodhimin e birrës e të devijojnë më pas shfrytëzimin e pronës, kur në fakt ata kur e kanë bler fabrikën, nuk e kanë marrë për të shfrytëzuar truallin, por për të prodhuar një nga asetet industriale që është krijuar në vite, ku përveç pajisjeve dhe mjeteve të punës, aseti më i rëndësishëm është ai njerëzor. Pasi si teknologët ashtu edhe punëtorët janë të specializuar në vite e vite dhe kanë treguar se janë në gjendje për të sjellë një produkt cilësor që mund të konkurrojë edhe në rajon. Sot ne jemi në një situatë kur në Shqipëri thuajse nuk konkurrojnë në tregun vendas prodhimet tona. E shiten markat e importit kur në vite e vite industria jonë ushqimore ka mbuluar nevojat e tregut përgjithsisht ata me kosto të ulët. Më datë 16 tetor punëtorët do të zhvillojnë një protestë tjetër të madhe, e cila sipas gjasave do të jetë pa kthim. Ata do të kërkojnë nga shteti që ta marrë në dorë situatën, por nga ana tjetër të çojnë para përgjegjësisë Luan Bregasin dhe Irfan Ysembelliun, të cilët janë mbrojtur hapur nga shteti, duke shfrytzuar edhe pozitën shtetërore të Bregasit si antar i Këshillit Bashkiak të Tiranës, ndaj të cilit në SPAK dhe Prokurorinë e Tiranës rëndojnë disa paditë punëtorëve të Bira Tirana, të cilët nga ana tjetër kanë vite që po zhvillojnë një betejë gjyqësore në disa procese në gjykatën e Tiranës, por ana e errët e gjithë kësaj historie është heshtja e pjesës më të madhe të mediave kryesore në vend, edhe pse jemi përballë këtyre fakteve të rënda. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.